Ise se do të caktohet nga kryesia e kuvendit. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka bërë të ditur se u ka dërguar letër kryetarit vetëvendosjes, njëherit kryeministit Albin Kurti, parit të Lidhjes Demokratike, Lumir Abdixhiku, dhe kreut të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, në të cilën tha se u ka ritheksuar qëndrimin e PDK-s për nevojën e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme. Ai po hoj se në takimin e fundit që e ka zhvilluar me secilin lider të tri partive parlamentare, ka deklaruar se zgjedhjet sot janë domosdoshmëri qytetare dhe jo dëshirë politike, teksa shtoi se tani është koha që të veprojnë të koordinuar dhe me hapa konkret. Më tej, Krasniqi tha se qytetarët e vendit kanë nevojë për qeveri të re, që sipas tij fokusohet në zhvillim ekonomik, mirëqenje qytetare dhe integrim euroatlantik. Flasim vazhdim për përurimin e objektit të ri të ambasadës së Kosovës në shtetet